Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, kanë kaluar 56 ditë nga data e certifikimit rezultateve të zgjedhjeve të 8 qershorit. Rrjedhat e pastajme kanë bllokuar total institucionet e Kosovës. Situata është rënduar edhe më shumë pas vendimit të gjykatës kushtetuese, e cila e njeh PDK-n si grupin më të madh parlamentar në kuvendin e Kosovës dhe të drejtën për kandidatin e kryekuvendarit. Sipas këtij vendimi, e ka Partia Demokratike e Kosovës pa u saktësuar se çka ndodh nëse në mungesë të numrave partia fituese e zgjedhjeve dështon ta zgjedh kryeparlamentarin. Ky vendim ka vështërsuar edhe më shumë punën e blokut politik LDK AK Nisma, të cilët pas vendimit të kushtetueses këmbgulin se e drejta për të zgjedhur kreun e kuvendit nëse PDK dështon, do të takojë atyre. Si është e mundur kjo? Si do të ndodhë? Cila është rruga për të dalë nga kjo bllokadë institucionale? A ka zgjidhje ky ngërsh politik apo zgjedhjet janë rruga e vetme? Për këto dhe pyetje të tjera, por edhe dilema që janë ngritur në këto ditët e fundit në vendin ton, në studio me mua janë përfaqësuesit e partive politike. Ardian Arifaj nga Partia Demokratike e Kosovës, mirëseardhë. Mirëseardhë. Zonja Alma Lama nga Lidha Demokratike e Kosovës. Mirëmbrëma. Më lejoni që para se të prezantoj të tjerë mysafirë, t'ju falenderoj posaçërisht juve, Alma, për kohën që gjatë të jeni këtu, pasi që gjatë ditës kam kontaktuar me gjithë zyrtarët e LDK-s, por asnjëri nga ta nuk ka pranuar që të jetë në studio për këtë debat, mbase ju nga pozita e çanit gazetare para se të vinim politike keni kuptuar. Patyshim, unë vlerësoj shumë punën e gazetarëve dhe kam respekt për këtë profesion dhe natyrisht për informimin e publikut, është gjë esenciale, është gjë esenciale për ju si gazetar, besoj duhet ta dini që të njihni natyrën e politikanëve, zakonisht ato vrapojnë në përfushata elektorale ose kur është për të lavdëruar, kur është puna për të marrë barra e përgjegjësitë më dha, fshihen në përskuta. Faleminderit shumë që jeni këtu. Zotri Ilir Deda nga Lëvizja Vendosje, mirëmbrëma mirëseardhë. Mirëmbrëma. Dhe zonja Donika Kadabujupi nga Aleanca për Armërinë e Kosovës, mirëmbrëma mirëseardhë. Mirëmbrëma. Filloj me ju, zotri Arifaj, si e sheh Partia Demokratike e Kosovës zgjidhjen e situatës në të cilën ndodhemi? Cila është rrugdalja nga ky ngërsh politik sipas PDK-s? Po në fakt rrugdalja është që të përmbahemi ligjeve rregullore në fuqi. Më saktësisht kjo do të thotë që vazhdon mbledhja seanca konstituive e kuvendit të Kosovës aty ku ka mbetur para se deputetët ta lëshojnë sallën të zgjedhet kryetari i kuvendit dhe pastaj të shkohet edhe në zgjedhjen e qeverisë. Deputetët janë të lirë të vendosin vetë se për kë do të votojnë edhe llogarisim në frymën e bashkëpunimit që e ka promovu PDK-ja, që ajo frymë e bashkëpunimit do të jetë frymë mbisunduese, edhe në basë... I bie që presni mbështetje nga deputetet e tjerë të blokut? Po se jemi duke folë për zgjedhjen e institucioneve të Kosovës, nuk jemi duke folë për një punë të vogël. Po. A është e mundur kjo që zotri Arifaj pretendon që mund të ndodhë në seancën konstituive, cila si pas vendimit gjykatës kushtetuese, duhet vazhdoj aty ku pezullo? Po, gjykata ka vendosur që të vazhdoj aty dhe sa do që ne gjykojmë si ky vendim është plotësisht i padrejt dhe amatoresk, sepse për shembull njërë nga gjërat amatoreske të këtij vendimi ishte që ju kërkohet deputetëve që të rrinë në sallë, që të gjithë. Më kupton, është aq absurde, zakonisht parlamentet funksionojnë me shumica, kuorumi bëhet me shumica, jo në mënyrë arbitrare dhe në shkelje të plot rregullores, ti kërkosh që të rrinë aty për shembull. Ka dhe plot pika të tjera që kryesorja është çështja e vlerësimit të grupit parlamentar se kur mund të krijohet, që gjykata është tallur fakt me demokracinë në Kosovë, por pavarësisht nga kjo, është vendosur që do të vazhdohet seanca. Tashi në lidhje me atë çfarë pretendon PDK-ja, mund t'i them zotit Arifi që PDK-ja po shef ëndra, sepse me sy hapur do të thoja, sepse nuk do të votohet, por më tepër që ka për një arsye, ndoshta edhe për një arsye, dhe këtu mund të flas edhe në emrin tim personal, për votën time, pikërisht që ka përdorur institucionin më të lartë për interpretimin e kushtetutës që do duhej të ishte plotësisht i pavarur, e ka përdorur për të realizuar ambicjet politike, unë nuk do të votoja asnjëherë. Për shembull. Ju keni Deda... bërë puç institucional, do të thoja, kështu që nuk meritoni të votoheni. Nuk keni shkuar me logjikën e bashkëpunimit. Për kundrazi, keni shkuar me logjikën që të blokojmë institucionet, ta bëjmë situatën deri sa të shkojmë në zgjedhje, sepse vetëm e vetëm që ne të jemi në pushtet. Pra mungon tërsisht logjika shtetërore. Po më vjen keq që po përhapni dezinformata.
Ku janë dezinformuar? Por unë po përhap, unë po them opinionet e mia, se një lloj një institucion i cili deri tash në vërtet është dëshmu për integritetin e vet. Edhe këto janë vetëm insinuata të pa baza. Është një propagandë politike. Ma sunti për të fshehur dështimin politik. Nuk lidhet fare me propagandën, po lidhet me punën amatoreske, të qëllimshme, politike të gjykatës kushtetuese. Po pra, ju e keni përdorur gjykatën kushtetuese për qëllime politike. A keni kërcënuar gjyqtarët, a si keni kërcënuar, nuk e di. Po se si kanë ardhur ato gjyqtarë, në atë vendim është e çuditshme shumë. Zoti Deda, roli i lëvizjesve të vendosur edhe para vendimit të gjykatës kushtetuese, mund të themi që ka qenë i rëndësishëm. Për faktin që vazhdimisht ka pasur bisedime me partitë e bllokut LDK Kënisma për një marrëveshje të mundshme. Këto biseda kanë vazhduar edhe pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Si e sheh lëvizjavet vendosje daljen nga kjo situatë në cilën ndodhet vendi aktualisht? Po më duket që është e qartë për çdo qytetar të Kosovës, cilin nëse ka pas dyshim që ky shtet është kap me vendimin e gjykatës kushtetuese, ku është vëros demokracia në Kosovë, edhe është përdhos kuvendi i Kosovës, dëshmohet mbyllë qarku i kapjes të shtetit. Edhe mendoj që gjykata, po ne të gjithë vlerësojmë, gjykata kushtetuese nuk mundet me imponu kuvendit Kosovës, e kuvendi është ai që i zgjedh të kjo fundi gjyqtartë, gjykatësit në gjykatën kushtetuese, nuk mund t'ja imponoj që pa tjetër të zgjedhin një pakit politike të kryesojate kuvendin e Kosovës. Dhe ekziston një shumic parlamentare pri 65 apo 83 deputetve e cila nuk dëshiron të bashkëpunoj me PDK-n dhe nuk do të bashkëpunoj me PDK-n. Është shumë thjesht. Kështu që ne do të koordinohemi me blokën LDK Anisma, të shofim që ka ka, si do t'i bashkërendisim veprimet tona në kuvend herdo kur do që të thirët kjo seancë, sepse po e shohim PDK-ja prapë po e tregon fytyrën e saj me obstruksione institucionale, sot e patëm kryesusën, e cila jep vlerësime cilat asaj nuk i takojnë. Ajo nuk është prezidente e shtetit, ajo është kryesusë e kuvendit, ajo duhet a thret seancë. Po është një gjë që është e qartë, është që PDK-ja nuk do t'a udhëheqë kuvendin e Kosovës dhe PDK-ja nuk do t'a udhëheqë qeverinë e Kosovës. Kjo është dhe çkapja e shtetit duhet të filloj. Dhe më thonë, s'do të keqë thaci tre në asë një instancë. Saj përket lëvizjes vetëvendosje, që gati tre mujë ditë u banë, është shumë e qartë edhe për opinionin publik. Në qofë se do të kemi partneritet me blokën LDK Anisma, duhet të firmoset dokumenti për parimet qeverise. Me atë do të zyrtarizohet vullneti edhe për konstituim të përbashkët kuvendit o edhe qeverisë tashmë të Kosovës. Shumë është e thjeshtë. Do më tëmë pa një marveshje para prake, nuk do të ambërsesë një asë zgjedhin e kryetarit kuvendit. Po, është situata e njëjtë, si me 16 korik. Sa për neve, me 16 korik ka mujtë përfundoj e gjithë kjo punë. Po, mund të them që ka një hap për para nga ana e LDK-së edhe Aliansës dhe Nismës dhe ne me të vërtet shpresojmë se shumë shpejt duhet vi deri të kjo të nënshkrimi i marveshës për parime qeverise. Zonja Bujupi, si Aliansë për Armërinë e Kosovës e keni të nominuar kreun e partis tuaj për kryeministër të Kosovës, i cili vazhdimisht që kur është publikuar vendimi gjykatës, ka thënë, ka këmbgulur që e drejta për kryetar të kuvendit do t'i dakoj blokut. Ndërkohë që një gjë e tillë nuk saktësohet në vendimin e gjykatës kushtetuese, nuk thuhet që nëse PDK dështon do ta ketë të drejtën që këtë ta bëj bloku. Dëgjoni, nuk thuhet eksplicit, sepse e than edhe kolegë, do thotë ne jetojmë në një vend ku një numër i individëve të pa integritet, të cilët janë pozicionuar përmes favorëve të ndryshme në institucionet më të larta të shtetit, në këtë rast edhe të gjykatës kushtetuese, në momente vendimarrëse marrin veprime jo serioze, madje sillen si sharlatan në veprimet e tyre, edhe na bojnë me uskuq si qytetarë të Kosovës për mënyrat se si ata veprojnë pa fije integriteti profesional, personal, njerëzor, në momente e kom fjallën pikrisht prej kryetarit të gjykatës, do të thotë edhe individve të tjerë, deri te kolegë deputet fatkeqësisht të cilët për mes formave të dhunshme pretendojnë që mund të sigurojnë numrat në kuvend. Ne jemi në një situatë kur kemi marrë një vendim, i cili është komplet vendim politik,
aty vetë ka mungu me shkru që në të gjitha periudhat kohore PDK-ja duhet të jetë në qeverisë edhe në kuvend, do thot për ndryshe të gjitha format e tjera të interpretimit të këti vendimi jonë aq laike dhe aq jo profesionale. U përmend këtu prej momentit kur saktësohet që deputetet domosdoshmërisht duhet të qëndrojnë në sallë dhe domosdo duhet të votojnë dhe kanë të drejtë thot, të votojnë pro, kunder ose të abstenojnë në një votim të hapur ose të mbyllur. Do thot kjo është një interpretim, kjo është një interpretim i rregullores. Në fakt to kemi të bëjmë në fakt ne kemi të bëjmë me një ndërhyrje jashtëzakonisht të rëndë dhe të patolerueshme të dy pushteteve të ndara. Gjykata kushtetuese nuk ka të drejtë të përzihet në punët e deputetëve në kuvendin e Kosovës, që nën kupton, nuk ka të drejtë që të bëj ndërhyrje në interpretimin e rregullores së kuvendit dhe mbarvajtjes. Dhe kemi precedent të mahershëm kur ne kemi kërku do thot rastin e nën kryetarit të kuvendit që të interpretohet në gjykatën kushtetuese dhe na është kthyer një përgjigje e saktuar nga po e njëjta gjykatë dhe nga po të njëjtët individ në këtë gjykatë që rasti nuk është materie kushtetuese. Edhe kësaj here ky rast nuk ka qenë materie kushtetuese. E ka shpjeguar jashtëzakonisht mirë. Amerikan, i cili për herë të dytë edhe në rastin e mandatarit edhe në këtë rast e bën do të thotë një ndarje të mendimit nga vendimi që është marrë në gjykatën kushtetuese, se kjo gjykatë në fakt nuk e ka përcjell një rrjedh të logjikshme, nuk i ka përfill matematikat në një demokraci parlamentare, si pas tyre, këtu 2 plus 2 nuk bojnë 4. Do thot, edhe në interpretimin e grupit më të madh parlamentar, i cili është 47, dhe ama shumë jonë 47 deputet apo 37 deputet, në një përvoj parlamentare ku edhe në të kaluarën kem pas konstituime të grupeve parlamentare pas zgjedhjeve. Në fund fundit të gjitha qeveritë e Republikës së Kosovës prej vitit, prej pas luftës jonë zgjedhë me një shumicë parlamentare e cila ka bashkëpunu pas zgjedhjeve. Në asnjëherë nuk e kem pas një parti politike e cila ka pas një shumicë absolute prej 51% dhe i ka kriju institucionet. Jo, ka ndodhë koalicione. Përdoret fjalët zakonshme për gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, përgatësisht edhe për kryetarin e saj. Sepse veprimet e tyre janë të jashtëzakonshme, janë absurde. Janë deputetët e grupit tuaj parlamentar, ata që kur zgjedhur zotri Hasani kanë votuar për dhe kanë mbështetur janë jo profesionale, po jo për të marrë vendimet e tilla. Jo për të marrë vendimet e tilla. Do të penduar që e keni votuar. Po dëgjoni, ekziston një fjalë urçe kur dëshiron ta njohësh dikënd jepin një grusht pushtet dhe fatkeqësisht ky pushtet i tyre është abuzuar deri në këtë shkallë në këto 7 vite të fundit saqë ma në fakt ka vënë në pikpyetje komplet imazhin, komplet percepcionin e qytetarëve për gjykatën në vetvete si institucion. Po. Sepse individet vetë se kanë dëshmuar që absolut kanë punuar në një mënyrë të anshme duke u bërë mekanizëm i një partie në pushtet. Po du me u kthy shumë shkurt sepse mbetet bash, nuk është e vërtetë që ne nuk kemi një mundësi zgjidhjeje, sepse ekzistojnë pikat 126 dhe pika 127, deri aty si deputet të kuvendit të Kosovës, të gjithë të bashkuar rreth një qendrimi të përbashkët, edhe si LDK, edhe si AK, edhe si Nisme, edhe se vetëvendosje, që do të ndërmarrim të gjitha veprimet për të mos ndodhë thaçi 3 në Kosovë, e cila nuk do të ndodhë si qeveri, të marrim të gjitha veprimet edhe konform këtij vendimi dhe pikës 126 dhe 127 në mënyrë që pas konsumimit nga ana e PDK-s edhe njëherë të punës së krye parlamentarit, e kemi pa edhe herën e fundit që s'kam pas as rreth 50 vota në parlament, kjo do të përsëritet edhe në seancën e radhës. Pas këti konsumimi, do të vazhdojmë me punën tonë dhe presim që kjo të ndodhë shumë shpejt, sepse vetë se e thate dhe ju jemi vonuar. Faleminderit shumë. Thatë zotëri Arifaj që gjykata kushtetuese është dëshmuar si institucion me integritet, nërko që po dëgjojmë opozitën të cilët po flasin fjallë jo të mira për gjykatën kushtetuese. E para nuk jam une i thirur ta mbroj gjykatën kushtetuese, ajo ka mbroj vetën e punën e vetë, edhe u dëshmi dalë zotë mbrojtje dhe ambasada Amerikane, sot dje përfaqësu si kancelarës Merkel për Balkanin përëndimore dhe Kaukazin, sot edhe zyra e BE-s,
që ta konfirmojnë edhe një herë punën e pavarur të gjykatës kushtetuese. Faqja e dytë e kohës ditore sot. Faqja e dytë e kohës ditore. Vetëm dëgjojmë zot Nalifa. Vetëm dëgjojmë zot Nalifa. Sa dëgjojmë zot Nalifa. U kuptoj. Shumë mirë. Edhe një faktor, edhe një fakt shumë i një fakt shumë i interesant, shumë i rëndësishëm. Besoj që shumica prej nesh e kanë pavë. Derisa ne merreshim me pyetjen kush do të jetë mandatar për krimin e qeverisë, zyrtarë ligjor të zyrave organizate ndërkombëtare në Kosovë patën përgatitur një analizë në të cilën thuaj që në fakt gozhda e parë në të cilën do të has Shara është ajo për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit të Kosovës. Edhe vendimi çfarë ka marrë gjykata kushtetuese është para pa është interpretuar edhe shumë herët. Kush do që i ka lexuar ato dokumente e ka ditë që legjislacioni në fuqi në Kosovë e thot vetëm këtë që grupi më i madh parlamentar në seancën konstituive është grupi që ka dalë më i madhi në zgjedhje. Cili ligj është ato? Kushtetuta e Kosovës, në fakt rregulloria e punës. Jo, rregulloria e punës së kuvendit e thotë e konfirmoi. Grupi më i madh parlamentar dhe jo partia më e madhe. Pikrisht kjo është në kundërshtim me ato çka po pretendoni. Kur gjykata kushtetuese dha mendimin e vet se kujt i takon grupi më i madh. Jo, e kemi fjalën për mandatar të qeverisë. Askush nuk foli për kapjet gjykatës kushtetuese. Prandaj, mos të lëshojmë në spekulime, në insinuata, sepse po i bëjmë dëm të procesit politik. Nuk kemi të bëjmë fare me kapje të asë institucionin nga asë një parti politike. Gjithmonë në Kosovë është qeverisur bashkë. Asë një nuk ka qeverisur vetëm një parti, si që tha dhe Donika më herët. Dhe asë një parti nuk ka qenë në pozit me pasë e bo një kapje të shteti që fare po pretendojnë njësa parti politike. Nuk egzistan ajo kapje, egzistan një demokraci... Por si patë cilën jemi është dalon nga situatë dhe nëshë. Kemi një grup të vetëm parlamentar të tri partive politike. Edhe nëse konstatot një blokim i funksionimit të institucioneve shtetërore, ose në blokimi themelimit në këtë rast të kuvendit, atëherë gjenë një rrugdalje tjetër. Cila është? Zgjedhjet e reja. A jeni ju si PDK për zgjedhjet të reja? Nuk jemi për zgjedhjet të reja si PDK. As nuk kemi nevojë të shkojmë në zgjedhjet të reja. Çfarë duhet? Por nuk kemi as ata që po e bllokojnë procesin. Kemi të tash të kush po e bllokon? Po e bllokon treshja LDK AK Nisma, e cila refuzon krejtësisht të jetë konstruktive, bashkëpunuese e në këtë rast edhe të implementojë atë që po e kërkon gjykata kushtetuese. Edhe e thotë qartë që posti i kryetarit të kuvendit të Kosovës i takon grupit më të madh parlamentar në seancën konstituive. Por që duhet të votohet me 61 vota. E pra, po. E pra, kushtetuta e ka që duhet votohet. Në rast se ai nuk votohet. Askush nuk po e mohon, për ata po flasim për... Në rast se nuk do të nevojitej vota prej 61, atëhere do të shkonte automatikisht. Do të shkonte automatikisht. Edhe jemi të hapur për bashkëpunim. Tani lejoni a mbarove? Po me që po e përmendni bashkëpunimin zoti Arifaj, kemi qendrimin e tri partive të bllokut, LDK, AK Nisma dhe qendrimin e vetëvendosjes të njohur që nuk janë për bashkëpunim me PDK-n. Atëherë kemi një realitet të ri politik, i cili ndoshta kërkon legitimimin e votuesit, se edhe një fakt tjetër po e harrojmë. Më rëndësishme se krejt kjo që pëthojmë, është qëfar ka ndodhur me 8 qërshorë. Nuk është PDK-ja pakic. PDK-ja është partije cila ka fituar në zgjedhje, një fitore bindëse. Nuk është pakic. Fitore është kur fiton 51%, është gabim, është përgjit, është gabuar. Ka dalë partija me madhe. Ka dalë partija me madhe, është vërtet, sepse i ka pas një 5 satelit me vetë, ndër të tjera edhe partijën e drejtësisë, e cila promovon vahabizmin në Kosovë, dhe keni dalë partija parë, por për të bërë qeverinë, për të marë parlamentin, ju duhet që të keni 51%, që nuk i keni, 61 deputet ose 51%. Jo, vetëm të respektojmë radhën. Në lidhje me këtë, sepse u diskutuar shumë këtu, që është apo jo i panëshëm vendimi gjykatës kushtetuese. Unë me një fjali du të thoja këshu, në atë vendim ka munguar vetëm fjalia, votoni kandidatin e PDK-s. I tillësht. Ka mjaft momente që sharake ky vendim i gjykatës kushtetuese që nuk nevojitet fare ti është ekspert ligjor për t'i konstatuar. Një e konstatua me fillim që deputetet, 120 deputet janë të detyruar të rrinë në sallë
Kjo, në mënyrë që t'i bëhet korumi PDK-s, është thënë ashtu. Çfarë do thotë kjo? 120 deputet, po në rast se smuret një deputet, për shembull, ose 2 deputet, ose 5 deputet, parlamenti funksionon me shumica. Tani, çfarë po ndodh në këtë situatë? Më lejoni ta shpjegoj pak si proces politik. Në Kosovë ka bllokim të institucioneve në mënyrë të qëllimshme. PDK-ja po shfrytëzon, PDK-ja po shfrytëzon ato mangësitë të demokracisë, ato liri të cilat mund janë shprehur me gropa në kushtetut, pra nuk janë thënë të gjitha që çfarë ndodh nëse ndodh kjo. Për shembull, po të krahasosh kushtetutën rregulloren e Kuvendit të Kosovës me rregulloren e Gjermanisë, ku në fakt kjo mbështetet, por shumë e çuditshme sepse nuk është marrë votimi i kryeparlamentarit, copy paste siç janë marrë të tjerat. Aty ka, domethënë, përshkrim të çdo lloj situatë të mundshme dhe gjendet zgjidhja deri në momentin e gjetjes së zgjidhjes. Në fakt kushtetuta e Kosovës dhe rregulloria janë dokumente me përplot mangësi sepse janë hartuar shpejt, kushtetuta është hartuar me përparësinë e jashtëzakonshme për komunitetet. Po, pra, po, atë do duhej rregulloria për minoritetet, gjithkund në kushtetutën e Kosovës e shef përparësi, madje edhe në rast se shikon renditjen e neneve, do të shohësh që në fillim është zgjidh çështja minoriteteve, pastaj merren me çështjet e tjera, nëse dekonstruktojmë. Tani çfarë po bën PDK-ja? PDK-ja po bllokon, po i shfrytëzon gjitha këto hapësira. Në demokraci, në rast se një subjekt që ka një numër të caktuar votash kërkon të bllokojë, mund ta bëjë këtë. Një gjë e tillë nuk mund të ndodhë në diktaturë. Sepse aty kërcet dajaku ose ka ndëshkime të tjera, por në demokraci, kur nuk ka dhunë, në rast se përpiqesh të bësh për shembull atë që bëri zonja Brovina në seancë, që refuzonte zonja të drejtonte seancën, dhe që po, por, me që ka shpallur që do refuzoj sërish, po pikërisht këtu është anëshmëria. Zonja me regulore ka refuzuar të drejtoj seancën dhe 2 orë e ka pa e gjithë Kosova për 2 orë me radhë që ajo uzurpoj karrikën e kryesuesës, që ishte krejtësisht rastësisht, nuk ishte e zgjedhur atë, rastësisht për shkak të moshës i takoj. Ti ishte aty. Prap do t'i takoj, vendimi i gjykatës. Edhe kjo është një nga absurditetet, sepse nuk mund t'i lejohet një personi të mbaj peng shtetin. Kjo nuk është demokracia, kjo ndodh në diktaturë, një shtet, një person. Kjo nuk është demokracia. Në rast ajo do të tentoj ta bëj këtë gjë, ne do ta disiplinojmë juridikisht. Zonë Leta? është paradoksi pak tash, problem me gjykatën kushtetuse. Edhe në gjykatë kushtetuse mani në shtap me dalë për kësaj teme gjykatës kushtetuse. Paradoksi është se në marë shembuj në përshkrim sa ishin 50 faqe përshkrim të shteteve tjera e bashkë në ato shtete cilat i ka këqyr gjykata kushtetuse kur nuk ka mujt subjekti ma i madh parlamentar e ka dhonë shumica parlamentare. Të me thonë, gjykata kushtetuese e ka vra dhe frymën parlamentarizmi në Kosovë. Kjo është goditje ndaj parlamentarizmit edhe frymës të një republike parlamentare qëfare është Kosova, ku shumica për 61 deputetve është ajo që është shumica. Për shembull, në Slovaki ne e kemi rastin e ngjashëm me Kosovë, ku herë në parë forca më e madhe politike, në vitin 98 nuk e ka marë, herë në dytë e ka marë opozita e bashkuar. Të me thonë, shumica parlamentare. Jo grupi parlamentar më i madh. E kemi në Shqipni, e njëjta gjë ka ndodhur para disa viteve. E kemi në Malzi, kemi në Sloveni, kemi në Maqedoni, kemi edhe vende tjera. Do të thonë nëse ti si grup parlamentar, cilin tash këta e definojnë në mënyrë arbitrare, që është çashtu që ka definuar gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese, ata nuk mundën me ja imponu 2/3 të kuvendit të Kosovës një kryesues. Edhe diçka i saj përket detyrimit të uljes në sallë, në kuvend. Ne nuk do t'ja japim kuorumin Partisë Demokratike të Kosovës. Nuk do t'ket kuorum që ta votoj kandidatin e vetë. Do t'ja lëshën në sallën? Natyr, kuorum nuk do t'ja japim. Nuk do t'ja bëjmë shumicën për 61 deputetëve. Kjo, natyrisht që do t'ja lëshojmë të salën. Me kushtetut, mandati deputetit, edhe me regulore, është i lirë. Nuk mundet gjykata me caktu ti a ki me najtë në salë apo jo. Ekzistojnë në regulore cilat janë penaltit cilat i merë si deputet në që fëse si e prezent. Po nuk mundet me t'obligu gjykata kushtetuse për votimin e kryesusit të kuvendit Kosovës, ti esh aty apo jo. Kjo nuk ndodhë në asë një shtetë demokratik. Dhe më thonë, nuk ekziston një regullë e tjilë dhe rjedhimisht një anshmëria, arbitrariteti e dëshmon kapjen
kapjen, sepse përputhet me një lloj inati te PDK-ja e cila me çdo kusht don të jetë në qeveri. Nuk e kanë shumicën dhe duhet të jenë opozitë. Do të thonë kjo është edhe zgjidhja e problemit. Subjekti politik i cili nuk ka partnerën në skenë politike, duhet të rinë opozitë. Edhe qështu zgjidhët, kjo stërzgjatje e një loj krize politike. Por të nuk është e gatshme ta bëj PDK sepse thotë që i ka fituar zgjedhjet. Nuk i ka fituar, pra kjo është problemi. Ka dalë para apo si ka fituar? Alma, nuk vetë. Ne në shtator hymë në kaos institucional. Të bëtë nuk është më në gërqë politik, është kaos institucional. Me institucione jo funksionale gjithande i këti vendit. Kjo nuk është interes qytetarëve tonë, nuk është interes të shtetit tonë, po duhet dihet qartë kush po e stimulon dhe po e dëshiron këtë kaos, që me çdo mundësi të jetë në pushtet, është PDK-ja. Nëse ata e shohin, ose nëse një forcë politike racionale e shef që nuk ka partner në anën tjetër të spektrit politik, tërhiqet, rinë opozitë dhe i lënë tjerë që të krijojnë institucionet. Tek e fundit, 2/3 e kuvendit, 2/3, gjithë kanë garuar zgjedhje, duke thonë nuk do të bëjmë koalicion me PDK-n. Dhe kjo tash po del realitet në kuvendin e ri. Zonja nëse më lejon. Shkurtimisht. Logjika e rregulloreve dhe kushtetutës së Kosovës, sepse kryeparlamentari duhet të jetë zakonisht i grupit më të madh parlamentar. Kështu nuk e ka për shembull rregulloria e Gjermanisë kur është e cila është bazuar ku secili grup parlamentar konkuron me një kandidat dhe kush fiton më shumë vota e merr. Edhe Shqipnia ke. Parimisht thuhet grupi më i madh, po 15 deputet kanë drejt me nominu kryetarin e kuvendit. Logjika në Kosovë ka qenë për këtë arsye, për shkak të një situate të caktuar politike, në mënyrë që të jenë në një linjë kryeparlamentari që të mos bllokojë punën e qeverisë. Kjo ka qenë logjika fillestare. Edhe diçka, për të njëjtën arsye që kemi edhe një 5-9 kryetar që nuk i gjen vend të tjera, po i gjen për arsye për rehabilitimin e X apo Y grupi. Nëse më lejon zonja kadre e grupit para se të jepni përgjigje për atë që u diskutua, më lejoni t'ju citoj atë që me siguri e dini, kryetari i partisë tuaj, zotria Radinaj, ka deklaruar gjithnjë është thirrur në momentin, siç e quan ai momentin 126, thotë është momenti dështimit të kandidaturës së PDK-s për kryeparlamentar. Dhe atëherë ne i ofrojmë parlamentit zgjidhje. A mund ta elaboronim më shumë? Çfarë keni dashur si a këtë thoni me këtë? Çfarë zgjidhje do të ofroni? Mos më stërzgjat çështjen e gjykatës, atë me konfirmu edhe një herë kapjen e shtetit edhe ato që nuk është spekulim, po që është e dhënë, që është thënë edhe prej zyrtarëve të lartë të PDK-s, 3 ditë para seancës dëgjimore ata konfirmojnë në media, në krejt mediat në Kosovë që vendimi do tjetë në favor të PDK-s. Ju lutëm, nëse nuk është ky shtet i kapur, qësh është marë vendimi para seancës dëgjimore, pa u përball argumentet ndërmjet dy përfaqësuesve dhe përfaqësuesve të tjerë të cilët kanë qenë nga partitë ndryshme politike, dhe qësh është e mundur që politikant e kanë pa vendimin ende pa mbaru procesi. Kusht shkruaj vendim? Do me thonë, kjo është diçka që ju e keni thonë 30 ditë për para, zyrtar shumë të lartë, nën kryetar, po shtetari Kosovës e ka lexu, e ka pa, e ka ndëgju. 30 ditë për para, nën kryetari i parlamentit deklaron që vendimi është në favor të PDK-s, e konfirmon që po e din se si do t'jetë vendimi. Kjo është e para e dyta. Cili është dyshimi juaj? Sigurisht Ardioni, po na e thamë të gjithë, ka të bëjë me një shtet komplet të kapur. Gjykata kushtetuese është bë mekanizëm i PDK-s. E keni thënë që vendimi ka dalë sikur të ishte shkruar në zyrat e PDK-s. Kjo nuk është dyshim, po është evidencë e cila shifet në akt gjykimin e marrë. Ardioni e ka lexuar jam e bindur, po edhe një herë, neni 12 edhe pika 2. Kryesuesi i mbledhjes konstituive kërkon nga grupi më i madh parlamentar, nuk thot nga partia më e madhe politike, po nga grupi më i madh parlamentar ta propozoj kandidatin për kryetar të kuvendit. Dha ditë me vendimin e kryesisë së kuvendit, grupi më i madh parlamentar e ka pas propozimin dhe e ka propozu kryetarin e kuvendit, sepse kemi 47 deputet dhe mandati i deputetit, i takon deputetit. Dhe me njerë pas certifikimit të rezultatit zgjedhor, të gjithë ne kemi të drejt me u bashku jashtë partive politike, me u bashku si individ dhe me formu grupin parlamentar, i cili jo do mos do është grup i një partije politike. Dhe i kemi dy precedan, kur grupi 6+, dy here, o
është formu në të njëjtën mënyrë dhe i është njoft e drejta për të pas nën kryetorin e kuvendit. Pse kjo nuk ndodh tani kur bëhet fjalë për kryetorin? Do të thotë jo, ju lutem domethënë parlamentarët e komuniteteve është dy precedente janë. Me u thyte që është specifik me kulturën. Me u thyte 126. Ka dalë me u thyte 126. Jo, jo, kjo është argument i rrëmë specifik. Nuk është. Jeni më shkurtër sepse kemi pa kohë. Janë dy pika, 126 dhe 127, të cilat kërkojnë nga deputetet e kuvendit të Republikës së Kosovës që të gjenë zgjidhje për të zgjedhur organet të veta. Zgjidhja është në shumica parlamentare demokratike që e kemi në kuvend. Si dhe rikonfirmimi. Si do t'ja bëni, a di që do të bëhat seanca? Në momentin kur PDK që PDK ta ketë të drejtën për ta. Në momentin kur PDK e konsumon të drejtën e vet dhe dështon, atëherë ne do të procedojmë. Një herë do ta sigurisht një herë, pse a mendoj që maske ball nuk bojnë, tash një muaj me prit derisa të qesin 37 deputet. Do të ishte absurde. Njëherë e qesin dështon, ju do të iniconi. Pikrisht, dalim të pika 126, 127 dhe ne procedojmë. Kemi shumicën parlamentare. Gjykata ja ka dhënë një vendim, po s'mundet me a dhënë votat e deputetve, sepse nuk i ka. Fatmirësisht që nuk jemi në dorë të gjykatës, për ndryshe na kishin obligu me bëllë këta. Do me thonë, shumica parlamentar, a mund të realizohet, shumica parlamentare demokratike, 2/3 e përfaqësuesve të këtij vendit, kanë marrë vendim që të bashkëpunojnë në krijimin e institucioneve. PDK-ja është në pakicë me 37 deputet. Po, mirë bre, vendimi s'mundet me ta imponu vullnetin tonë, qytetarëve. Kjo është, ka qenë vot anti-PDK. Të gjitha këto parti kanë ngarur me vot anti-PDK. Lutëm. Dy interpretime, ndërhyrje politike, cilat i ka bërë gjykata kushtetuese, edhe në vendim për zgjedhjet kryeministrit, edhe në këtë vendimin e tanishëm. Ata japin detyrim për mbajtje të zgjedhjeve, nuk është punë e gjykatës kushtetuese, a do të ketë zgjedhje me një shtet, a jo. Absolutisht, nuk është frymë juridike e tyre. Ata kanë thonë, herën e parë për kryeministër, kërë kanë pru vendimin, natë vendim tyre është që duhet të evitohen zgjedhjet. Kjo është absurd, nuk i takon një gjykatë kushtetuese me dhonë mendim a do të shkon vendin zgjedhje apo jo. Edhe tash herën e dytë. A ka vështirësuar ajo që e ka thënë gjykata për zgjedhje? A ka vështirësuar punën për mbajtjen e zgjedhjeve? Tendencë e një institucioni i cili duhet të jetë garantues dhe interpretues i mirëfillt i kushtetutës, apo ligjeve, apo ata kanë ndërhyrë politikë dhe kjo është e rrezikshme. Ne nuk mundemi në një të ardhme ta kemi një super institucion i cili ndërhyrë në rrjedha politike. Tjetër është kushtetuta e Kosovës është jashtëzakonisht e mangët. Edhe ka kundërthanje shumë të mëdha, sepse është shkrujt shpejt e shpejt që jo turpi jonë që i kemi shkrujt një kushtetuta shpejt. Dhe duhet me pas revidimet jashtëzakonshme mrenda a këti dokumenti, që të bëhet funksional dhe që të forcohet fryma parlamentare në Kosovë, edhe demokratike. Zotë Jarifej? Vazhdojti ku e laj i liri. Aje që mundemi gjithë më pajtu është që nuk jemi të knaqër me kushtetutën e Kosovës ose në legislacionin fuqi. Por nuk është gjykata kushtetuese ajo që mundet me ndryshu legislacionin. Ajo që është kërku prej gjykatës kushtetuese është ta interpretoj legislacionin në fuqi, kushtetutën në fuqi, na pëlqej apo nuk na pëlqej ajo kushtetut. Pra edhe të gjithë pajtojmë rreth asaj që duhet që edhe kushtetuta, edhe ligjet, të amandamentohen, të korrigjohen. Nuk është interpretu, ata vetë kanë bërë shkelje kushtetuese, kanë shkelë vetë kushtetutën gjykatësit e gjykatës me këtë vendim, sepse kanë dërhyrë. Edhe në fakt nuk është vetëm kushtetuese, edhe regulorja e punës, e zbërthen edhe më tutje me u këthyte aja puna e grupeve parlamentare. Çdo grup i ri parlamentar duhet me u njoftu, për formimin e grupit parlamentar duhet me u njoftu kryesusi i kryetari i kuvendit. Edhe kryetari është në fuqi deri në zgjedhjen e kryetarit tjetër. Një që është kryeministri në fuqi deri në ardhen e qeverisë së re. Nuk mundemi me dy kute me matë. Me thonë që qeveria në ikje ka të drejta ekzekutive deri në fund, e me thonë që kryetari i legislaturës së kaluar dhe specifikohet sakt në rregullore të kuvendit që deri në ardhen e kryetarit të ri ai ka të drejta si kryetari i kuvendit. Ju lutem. Dëgjuam edhe zotrin Deda në emër lëvizjes së vendosjes i cili tha që nuk do t'ja bëjnë kurumin PDK-s në ditën e zgjedhjes së kryetarit të kuvendit, qendrimin e partive të bllokut e din edhe PDK-ja që nuk do t'ja bëj po ashtu kurumin. Si do t'ja bëni? Me shtatë
ne edhe besojmë që në fund do të mbizotroj ajo frima e bashkëpunimit që gjithmonë ka qenë dominante në politikën në Kosovë, që nuk do të dominoj kjo frima e mos bashkëpunimit, e inatit politik, por frima që të ulemi, të gjejmë një rrugë dalje edhe të formojmë institucionet e Kosovës. Për më tepër, edhe një fakt, një detaj më starëm në vendimin e gjykatës kushtetuese thuhet qartë që parasysh edhe nëse nesër shkarkohet kryetari i kuvendit, ai do të vinë nga grupi parlamentar më i madh në ditën e konstituimit të kuvendit. Pra, ti marrim realitetin. Është absurde, është. Më të vërtetë është absurde, do më thonë me 37 deputet, me pretendu, në vazhdimësi që jemi më të mdhenjet, ka rëshi një shumice parlamentare. Në të gjojmë të përfundojnë, zëtëri Arifi, fjallë. Jemi të bindur që ka me mbizotru frima e bashkëpunimit, edhe në ditën, kur do të ulimi të konstituohet, edhe kuvendi, edhe qeveria, do të votohen të gjithat. Seanca konstituive do të vazhdoj aty ku kam betur, si pas aktgjykimit. Ju do të aprovoni me të drejtën që u ajep vendimi gjykatës kushtetuese që të kandidoni njeri unë tuaj për kryetar të kuvendit. Nëse këtë nuk arrini të bëni në munges të numrave herën e parë, Zonja Bujupi thot që skenari i blokut opozitar, nëse mund të ashojmë opozitar, është që me njëherë të procedoj si pas një pikës 127. Të aktgjykimi, një 2-6 që të ofrojnë zgjidhje dhe të procedojnë zgjidhje. Po zgjidhja gjithmonë si pas akdendimit të gjykatës kushtetuese është... Nëse veprojnë kështu partit e blokut, si do të veprojnë ju si PDK? A do të lejoni këtë të ndodhë? A qëfar do të bëni? Jo, ne vetëm do t'ju përmbahemi ligjeve në këtë rast të akvendimit të gjykatës kushtetuese, cila thot që kryetari i kuvendit vjen nga grupi më i madh parlamentar. Do të aprovoni edhe herën e dytë? Patjetër, po pra. Deri sa të keni numra? Deri sa të gjeni numrat për të votuar? Po. A mund të ndodhë kjo zënja lënë? Nëse kemi një qëndrim televizijës... Teorikisht, mundet, po praktikisht... Tani të kemë shumitën parlamentare... Po flamim me një dhe... Jo, e diqëpar, po ma kujtonë... Ardianin ndërsa po fletë, së mund të fajsoj Ardianin, por tani po jap një konstatim për PDK-n. Gjithë natën bëjnë obstruksione, gjithë ditën flasin për bashkëpunim. Tani, ju e keni marrë një leksion njërë zakonisht të rëndësishëm, që nuk do t'jo shurbej vetëm ju si Parti Demokratike, por gjitha qeverive ose partive të cilat do t'kenë qeverisjen. Në rast të qeveris keq, ky është leksioni, askush nuk dëshiron qeverisma me ju. Ky duhet jetë një leksion që duhet shurbej në të ardhmen, sepse këtë e besoj e mira e gjithë kësaj situate, kjo është. Por të tri partit që kanë qenë, të tri partit që janë në blok kanë qeverisur me PDK. Në rast se cilësh me arogancë me partnerët, në rast se nuk i pyet, i trajton si kukula, në rast se e kap shtetin, e inkriminon, atëhere, askur s'ka dëshirë të qeverisë më me ty. Kjo është. A më smiti e thot votusi, qytetari Kosovës, edhe kemi pa me te që shohë. Votusi është vetëm, sa, 30%? Partia me besimin më të madhë nga 70, në Kosovë është PDK-ja. Nga 100%, lideri më i votuar në Kosovë. 70% kanë votu kundër jush. Kjo është është interpretimi. Që atë gjithë kohës, prej fillimit e paralajmërimit e situatës gjëdhore, veç një sekund, një lirë më falë, se që të veç një sekund se po thirën te që shohë në vazhdimësi. Komplet, po qëfar legitimiteti, aty shteti e ka ble pushtetin, sepse kryeministrin thaqi, në atë ko ka shfrydzu kërejt potencialin, qoftë resurset ekonomike, qoftë të gjitha mjetet financiare të bugjetit të Republikës e Kosovës kanë qenë në dispozicion të fushatës 5 muaj për para, prej logistikës, prej veturave. Zonja Bujupi, komisioni parlamentar për vëqyre financa republike që të heqet prej ofrena. Abuzim maksimal, këto janë akuzat të cilat mund të janë akuzat të cilat mund të ipë në një debat i ta dëgjojmë zotrin Deda. Këto janë akuzat të cilat nuk për cilat nuk jemi duke folur. Zonja Bujupi, Zonja Bujupi, ju lutem ta respektojmë të drejtën e fjalës, Më lejoni t'ju them, Zonja Bujupi, më lejoni t'ju them që duhet ta respektoni. Zonja Bujupi, mandat keni bërë, jeni sofistiku,
Zonja Bujupi, më lejoni që duhet ju them ta respektoni radhën e fjalës. Zotri Deda, kur mendoni që duhet të thirrët seanca konstituive ose vazhdimi i seancës konstituive? Pa e mundet nesër me u thirrë. Kur? Edhe duhet, po sa ma shpejt. Po sa ma shpejt duhet me u thirrë. Ajo që ka na po shohim, fatkeqësisht, është veprime arbitrare të PDK-s në përmjet prononcimeve të zonjës Brovina, e cila e të regon se nuk do tjetë konstruktive. Apo, thot, une nuk e thras kuvendin e Kosovës, dhe e zgjatë krizën, dijeni di shka prini shtatorit, shumica e agencioneve të panvaru, na do tjenë jo funksionali e Kosovë. Dhe me thonë edhe na nuk kemi me pas kur farë mbikëqyrje në këtë vend, dhe hymë në kaos të madhe institucional. Dhe PDK-ja, e cila e ka retorikën plot dëbut për bashkëpunim, veprimet i ka të kundërta prej asaj që ka thot. Atë që ka kemi pana në këtë qeverisën 7 vjeqare, e kundërta asaj që ka kanë thonë, e kanë ba edhe ka dalë, ta po e shumë edhe tash. Nuk ka frymë bashkëpunuese nëse një kryesuese e cila e ka detyrë me thirë sa ma shpejt, nuk ka ajo që ka me interpretu aty. Zonja Brovina duhet thret kuvendin e Kosovës dhe që të shkojmë me të provojmë të konstituojmë kuvendin dhe dim si po ecim për para. A ka mundësi tjera nëse nuk caktohet shpejt data e seancës? Sepse në gjykimin e gjykatës kushtetuese nuk parashihet në një datë të caktuar. Po mëre, është, natyrisht që ekziston mundësia. Ekziston mundësia. Mundësia është që subjekti politik i cili i ka marrë 30% votave, që është PDK-ja, ta kuptoj se 54% e votuze... A do të presni shumë që zonja Brovina të atras, seancën? Po, ky vendimi arbitrar jo demokratik i gjykatës kushtetuese e obligon që ajo është rruga. Nuk mund të thrasim ne të tjertë. Ajo duhet të thrasim. Me 40 nënshkrimi që thëzën e bujupi. Po, egzistan sa ajo... Do të konsultohemi me blokën dhe do të ashojmë. E janë zakonshme sepse... Po, nuk mund tjetë parlamenti peng i një personi. Êshtë absurde kjo demokracie. Êshtë dramatizoni. Sepse ajo ka donë në deklarata. Zonja Bujupi. Madje ka kërcënu edhe administratën dhe i ka thonë që tani e tutje vetëm urdrat e mija të zbatoni. Si do të veproni? I kërcënim i të mes. I administratës, i sekretarit, i sekretarisë. Dhe ati ka pas kërcënu edhe administratën. Zonja Bujupi, zonja Lama. Mësë jetë rëmën i fjallë. Është fatkeci e jashtëzakonshme e vendit tonë edhe që 15 vjetë në ndërtim të shtetit në përpjekje që të kemi një vend demokratik, ne sot në vitin 2014 para një mori në gjarje shumë të ronda cilat jënë para Kosovës edhe vendimeve cilat duhet mu marë, hasemi me një mikrokosmos ku ka të bëj me inat në sensë. Edhe ky inat është, unë e po e ktheja ty që ta kupton qytetarët e Kosovës me kuptu, nuk mundet dikush i cili nuk ka partner në skem politike dhe nuk ka shumicë parlamentare ta qeveris vendin. Dhe situata mundet me u shbloku nesër. PDK-ja e kupton realitetin që do t'jetë në opozit dhe duhet t'jetë në opozit dhe rrinë në opozit dhe hapë durë për ndërtimin e kuvendit edhe qeveris të rejë. Ne jemi të humbë shumë kohë, i kemi humbë një muaj e gjysë përshka këtë shkuarjes në gjykatë kushtetuese, dhe tash po humbim kohë përshka këtë arogancës të PDK-s njëjtën kohë. A mundet të ndodhë, ose a është e pranueshme për PDK-n që të shkojnë opozitë dhe të heqë dorë? Ska nevoj me shku PDK-n opozitë, e para i ka fitu zgjedhjet, e dyta, kryetari kuvendit edhe njerë të asqerojmë i takon PDK-s, parë për asyse që ka ndodhë, mund të një kandidat i partive tjera me qenë kryetar, por duhet të vi nominimin nga PDK-ja. Se mund të ndodhë kjo? Ta nominani ju? Po, mund të PDK-ja me nominu. Mund të me nominu zotin Isa Mustafa për kryetar të kuvendit të Kosovës, si PDK. A mund të ndodhë kjo? A mund të abonit të? Mund të abonimi, pra ta po fëthojmë. Gjdo gjë është e hapur, dhe pra ta po fëthrasim për bashkëpunim. E dyta, edhe një pike tretë që është me rëndësi. Mos të paragjykojmë kush dhe tjetë në pushtetet dhe kush dhe tjetë në opozit, ajo dhe të përcaktohet nga deputetet në seancë kuvendin, në seancë plenarë kuvendit, kur dhe të votohet qeveria. PDK-ja është e para,
e cila do të provoj me e formu qeverin, edhe mos të paragjykojmë se a do të votot apo jo ajo qeveri. Jo, në paragjykojmë se deputetët po e shprejnë vullnetin publikisht. Në shkak të mungesës që ju e keni të numrave, kjo nuk është paragjykim. Jo, po kemi ardhur një deputet. Jo, kemi ardhur publikisht në këtë situatë, kemi ardhur për shkak se a ekziston ndonjë skenar, më falë zërdi, a ekziston ndonjë skenar? Në këtë situatë kemi ardhur për shkak se e keni shkel njërë procedurale dhe përmbajtësore kushtetutën e Kosovës. Absolut. E tha dhe gjukata kushtetuse. E keni kërën për pëzullimin, vazhdimin. Në këtë situatë keni ardhur sepse në skenën politike jeni të vetëm, keni vetëm 37 deputet. A është duke menduar PDK-ja, zënë Arifaj? A është duke menduar PDK-ja për... Domos do të shkoni në opozitë. A është duke menduar PDK-ja për... Ose a ka bërë ndonjë ftesë deri tash për deputetët e partive, a ka pasur ndonjë kontakt? Kontakti ka gjithmonë. Me deputetët e partive tjera? Bisedime ka gjithmonë, edhe për ata po them që ne shpresojmë që deri në fund me ishtë atë do të mizotroj ajo frima bashkëpunimi që ka mizotroj gjithmonë. Arton, e kuptoj që ti si gazetar po kërkon me nxirë një ekskluzivitet sonte. Është qëllimi i punës. Qëllimi emisioni, po në fakt ne po bëjmë debatë dhe po zhvillojmë, po japim opinione, nuk ka ekskluzivitete, partia është, PDK-ja është partia vetëmuar. A nuk i duket ekskluzive që zotri Arifaj thot që janë duke biseduar edhe me deputet të partijës tuaj? PDK-ja është partia vetëmuar. Kanë bash mirë kishtë. Deputet partijës tuaj? Jo, nuk e besoj, ka spekulime plot, po nuk e besoj, po të bisedosh dhe të merë është vesh janë dy gjëra ndryshme. Do të shihet në seancën e kuvendit, po mos mendoni që me përbaltjen e kundërshtarve, me tentativën për qaj, së ndot, do të arrini diqka, jo, jo, kjo është, do më thonë, e pa mundur. Zotë Djeda? A din qka, popullit tonë hitë si intereson kjo punë. Kriza energetike, 70% e rrymës blehet. Kolapsi ekonomik, 10% mrena verës shtrejtohet të rrymë, ka biznesit cilat po falimentojnë, ka vendime të qeverisë cilat nuk dhe me marë vendime dëmshme ekonomikisht për Kosovën, nuk ka mbledhjet bugjetit, 40% e bugjetit është mbledhjet dhe rritash, të me thonë ka vënesa, po të hymë në kaos politikë, edhe unë vetëm e kisha shvizu këtë rast, që këta që kanë ka pështetin, me kuptu që nuk mujnë me shty për para shumë, në këtë mënyrë, edhe që është në të mirë të Kosovës, cilën edhe ju po thuni që e doni, edhe cilën jeni të përkushtum, lëshoni rrugë që të kryohet kuvendi, që të kryohet qeveria, dhe të ecim për para. Sepse sa ma shumë që zgjatë që kjo kaos politik, problemet kanë me u bo, kemi me mri afer pas gjithë shmëris të tyne. Ne me këtë që ka bo gjykata kushtetuese, ne deri në janarin e vitit tashëm mund të rrim qështu dhe ta kemi debatin e njëjt. Njerëzve tonë, popullit tonë, s'ka mi interesu në fund, që ka një të bo, kanë me thonë quni me rruni vesh. Merë veshja është, hek një dorë, ljargoju një se 7 vjetë keni qenë qeveri, balë mo. Nuk ka partner politik, leni tjertë letë qeverisin dhe të ecim për para masi që të gjithë podojmë frim bashkëpunuse, gjithë podojmë që Kosovën me qumë për para. Nuk ka dhe da vona, po na obligon diçka tjetër mos me e i gjdo, 8 qeshori edhe vota shtetarit që nga ka e neve besimin edhe pas 7 vjetë në... Nuk e marrë besimin, nuk e besimin. Nuk e keni 50%. A këptoni logikën e demokratisë? Unë e këptoni logikën e demokratisë. Ju për shtramëroni... Ju për shtramëroni demokratisë. Me 30% që kërë me 50+1%. Nëse më në shtu, edhe një element shumë transition. Ne sot për qeveri, realisht kemi... Gjitha vendime që e marrë nga 8 qershori e mrapa do duhet ishin subjekti gjukatës kushtetuse. Qeverisja arshme duhet i dërgojnë. Mënyrë kategorike po, ma dje jo vetëm të gjukatë, kam ledzu materiale edhe për gjukatat e tjera kushtetuse të cilat këto vendime zakonisht janë objektet të tyre gjukatave. Po, në shtetet në kushtetut ka qeveri në largim ose diçka ngjashëm. Në kushtetutën e Kosovës nuk ekziston kategoria kushtetuse e qeverisë në largim. Atëherë duhet jenë subjekt i jetimeve në prokurorisë në të mëzim të mërëzat në shtetet. Shkrejqisht përputje me kushtetutën. Dhe shpjegon një shpjegim për qytetarët, se mos me mendu që PDK-n është e pa mundur me hjek, do të thotë ne jemi në një fazë finale, kur është dhënë një vendim, i tilë si është dhënë i papranushëm krejt, po nëjse është vendim i gjykatës kushtetuse, i cili do të zbatohet. Dumi me kuptu që ne sot në qeveri, në fakt, kemi deputet të certifikuar,
sepse se, në seancën e parë jemi certifikusit e tillë dhe dumi me kuptu që ai momenti pezullimit nuk vazhdon pa funësi i pezullimit e seancës dhe ekzistojnë afatet kohore, ligjore, kur kjo qeveri dhe këta deputet, sepse tani me nuk janë zyrtaresht ose me legj as kryeminister, as ministra, janë deputet të certifikuar të cilët e kanë dhënë betimin, duhen konform afateve ligjore me hjek dorë, me u kthyn kuvend, me kry punën e tyre si opozit, pasi që nuk kanë më legitimitet, duke marrë parasysh që nuk i kanë numrat. Prandaj mos pretendon dikush që na do ta mbajmë bllokad ose do ta mbajmë derën e pafundësi, sepse e kemi një gjykatë kushtetuese që ka dhënë një vendim të tillë. Absolutisht, do të kthehemi, do të kthehemi te pika 126 dhe pika 127 dhe do të japim zgjidhjen ashtu siç është përmendë edhe në gjykatë, ashtu siç edhe presin qytetarët e këtij vendi. Po çka nëse sërish, çka nëse sërish PDK atë veprimtuaj në dërgon gjykatë kushtetuese. PDK ja ka pranuar humbje, ja t'i japun një takt. Ai vendimi i gjykatës vlen edhe për PDK, nuk vlen veç për neve. Pavarësisht përpjekjeve me dhon komplet për ta, do të thotë ka ekzistuar një moment kur megjithatë ka mbet pak integritet në atë vend edhe u mundsu 126 127 i cili na jep mundësinë eksplicit që ne si grupi më i madh parlamentar fuqia demokratike në kuvend, njerëzit që kanë votat. Me që jeni deputetet tashe sa mandatë, zonja Bujupi, shkëtimisht i lutem me sqaroni diçka. Mua dhe shikuesve, nominojmë kandidatin tonë për kryetar, ta zgjedhim dhe po ashtu edhe mandatorin pas seancës së radhës. Në bazë gjykimit të gjykatës kushtetuese, largi pezullimi i seancës nga zonja Brovina dhe sjellja e deputetes sipas moshës në radhë në kryesim të seancës është e shkelje. Kushtetuesia vendosi kështu. Çka nëse zonja Brovina e përsërit të njëjtën procedurë edhe në seancën, në vazhdim në seancës? Çfarë do të bëni? A do të bëni zonjës Brovina? Çfarë do të bëni? Çfarë do të bëni ju si opozitë? Kjo pra muzika jo demokratike me cilin PDK-ja po operon. Po çfarë do të bëni? Mirë, a mund të mbledhim në seancën e fundit? Kryesuesia e vendit bazu në rregulloren e kuvendit. Është zavendësu sepse ka uzurpu institucionin, e ka uzurpu kulturën, dhe na me mbi 80 nënshkrime, 82 nënshkrime është zavendësu dhe ka në shprehje kryesuesja e radhës, që nënkupton edhe bazu në rregullore, në momentin kur ju nuk jeni në gjendje ta udhëheqni seancën, dhe zonja Brovina nuk ka qenë në gjendje, sepse ishim dëshmitar kur vinin letra mos u qo PDK, që konë e të mërshme, jashtë çdo norme demokratike, dhe zonja Brovina një fjali, pa marë parasysh, me vështërsi që se ka da mirë, pa marë parasysh, pa marë udhëheq, kushe kryeson mledhen konstituive të kuvendit Kosovës, ka me kërku prej PDK-s me e nominu kretarin. Ka me kërku PDK-s me e nominu. E para, edhe i dyta, edhe i dyta. Edhe vetëm diçka të jemi... Jemi në fund. Ku shkon dhe hek prej pushtetit? Të jemi sinqert. PDK mund me hek prej pushtetit vetëm qytetari Kosovës në një proces të hapur elektoral në zgjedhjet. Në zgjedhjet kemi fitu unë dhe jemi fitu, jemi sigur që kemi fitu. Unë dhem që PDK-ja në vedije, në vedije, po të në veprime praktike ka pranu humbjen. Fakti që jeni duke i stërmbush institucionet me njërës, duke punësu njërës, flet për logikën që e dini që do ikni nga pushteti, kështu që ti rehatojnë, po nja 50 veta i keni fut vetëm në RTK. Nëse cilin ministri, po pritë se keni edhe ne informata, nëse cilin ministri i keni stërmbush me njërës të rinjë, që s'po kanë edhe ku me ullë, kjo të regon që ju e keni pranu humbjen, edhe po doni të rehabilitoni militantët në zemë, aplikacione, e keni shpërshat, i keni mashtru qytetarët e këti vendit, replik për atë që tha zonja Rama. Në kuvendin e Kosovës, zonja Brupi, një prej komisioneve parlamentare, kryesore, zonja Brupi, fjala është për zonja Arifaj. Një në kuvendin e Kosovës, zonja Brupi, ju lutem, fjala është për zonja Arifaj. Në kuvendin e Kosovës, ekziston Komisioni Parlamentar për mbikëqyrje të financave publike që ka themelu Kipredi, që është një prej
komisioneve më të mira, më transishme në kuvendin e Kosovës, ku shkon ndonjë ankesë i drejtohet Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjet financiare publike. Ajo është adresa që sot, ajo është adresa kulmi. Po, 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 Shikues të nderuar të Radio Televizion 21, kaq kishim për emisionin Argument Plus për sonte, diskutuam për zhvillimet politike aktuale në vendin ton pas vendimit të gjykatës kushtetuese dhe rrugdaljen nga ky ngërç politik. Natën e mirë dhe miru takofshim në emisionin e radhës.